Në momentin që ka ndodhur ngjarja, ka pasur pushues në hotel? Po, si ka kanë në drejtim të dhomave të pushuesve? Ka pasur pushues. Dhe një nga pushues të kështë e njeri që për aty pesohen që ikte qalon të pak. Rrët 7 pushues të në qenë? Po, këtu janë rrët 30 dhoma në bramë që më të në qenë të plota. Hoteli është 55 dhoma. Ka pasur pluma dhe në drejtim dhomave të tjera? Ka goditur dhe makinat e pushuesve. 2 makinat e mia dhe 3 makinat, 4 makinat pushuese. Në drejtim të dhomave ku qëndronin pushuesit. Kanë hyrë 2 prerva. Nga që është drejtimi i dhomës të çunit këtu. Kanë hyrë 2 prerva dhe në dhomat. Po shikoj që s'ka të s'ka që në normale nuk është gjaj lejt. Nuk kemi në 7. Ju vetë vite që pa kuen. Ju keni pasur konflikt me persona që ju vetë identifikonë dhe... Po më mirë të vi policia këto gjëra, neve sa ju kemi pasur do të në probleme, kemi shkuar polici dhe kemi denacuar për personat që janë. Unë ka pasur dhe një problem ku më dojqën makinën, personi që ishte në gjyqë, më ka darë 30 vete aty, nuk më lejoni të fuqa në gjukatë. Vajta dhe në drejtori u Ankova, që personat i kanë dhe me foto, ishin këta të gjamis që le mikër dhe këta tjetë ishin bërë mbi 30 persona. Nuk më lejon të një gjukat, u bëgët gjatë punë e madhe. Njëri nga këta u arestuat dhe tjetë janë vërdala koma. Për mos lenje të provave që t'jep janë në gjukat, më kështë të gjukata për të dëshmuar, ftesën, si që të threjtë, thirje në gjukatës dhe këta nuk më lanë të fuqa në gjukatë. Si ka njësur konflikti para një viti? Konflikti... Arriti deri të djegje e makinës, ka shkuar, do thëmë, quni ishte grindu me të vogël, me një qunë tjetër. Nga buqima si? Jo, kjo ishte nga të shemishti, kjo quni, këta erë dhe të më përëndim e bëndjali me sprajt në sy. Kaloj pako, erdi një dajo e ti, si arruam gjërat. Në basë një viti, këta pretendoni që ja në shet dengla, në të gjëron gomat, e ku di që unë, i do gjënë makinë. Mi në makinë kështë shumë i madhë që është në Amerikë. Në është djali? Djali, ja do gjënë makinë. Fotot e makinës u kapën. Një person në fut, këse tjetëri është i përkëdherur. Sepse e punoj dhe dajët në policitë të dy. Edhe njëri, po person i tjetëri që është, me arë berberi. Me arë berberi në të është një nga kriminele në të më dhejnë po gradecë. Dhe i lirë rushë, që gjithëm. Për këture dy, do në thëmë, është mëse e sigurët, sepse këta janë dhe në kërkim, dhe shu të zojnë rastin për të... Episode dhe për sëritura të atentateve nda jush, ju të bëjnë të ndjeni të rezikuar, dhe a kërkuar mbrojtë nga policia. Ka diskutim, i kërkuar mbrojtë, jam në e pari, kërkuar mbrojtë, shkuar policia dhe i thash, ore, jemi të rezikuar, dhe di, kanë thënë ati shefit të zonës, që më dojnë të dhenë, dojnë gjithë të dim nga të ruemi, qarë po në ndodhë, nuk e dim, sa që ditë ti di dhe unë, me i përgjigje e këshu do thëmë. Po ju i thate e ke gabim, i din ata dhe i di ku i kanë, dhe grupin e të e që rinë bashkë. Pra dyshimet të e janë? Dyshimet kanë dalë apur fare, mua kanë ardhur para gjukatës, 30 persona dhe nuk është brazja. Nuk më linë të fuqa në gjukatë, rëzuan shtetin aty. I kanë dhe me foto që më t'i shkosh. Po ndonë, ja të rëgoj. Erë në para gjukatës, më penguan mua. Nuk të lejojnë të futesh gjukatë. Arsyeja pse nuk na dëgjove ti neve. Një dikush vetë. Sa të pas sigur ndihën. Unë për vetën time nuk kam shumë problem pa përçunat. Dua të patë një... Të ketë një masë. Një policia? Ja, mbrojtë të ketë një azil për shumë, se nuk i kam sigur. Për shumë nuk diskutohet. Madhe kam në shkollë në Amerikë, 7 vite. Barë shkollën të ashtë i vinë me vistëmet kushtë. Kuste i vogli është universitet në Tiranë, viti 2, baroj. Nuk i kam problematik, as më pinë, as më benë, as unë. Kurës din të bëjmë lafe, do të me njeri. Shkuam vetëm punën. Ka 20 vite, kam i lokal me qira. Mjelma, kjo është i dyti. Kam pasur në pronësi, do të njështë zyratë e mjërëve, dhe gjdoj gjë kam të pastër. I kam shqitur, i kam bërë, nuk kam asë një loj konflikti, me asë përveç motivi këtyre. Nuk e di nga ju shqenë këta zagarë. Këte nuk e di, do të thëmë. Arsyem pëse ka nisur. Nuk kam qatë të temë shumë se faqë. Besoj se... Unë më këtë? Qëpar ka ndodhur sot dhe në qëpar ora? Ngjarja ka filluar një javë më parë. Në orën 2 të mëngjesit, ka ardhur 2 persona me motor. Rreth 20-22 metro ka shtenë në drejtim të djalit.
nuk kanë ndezur, do thonë. Fishekët kanë lënë tre maja plumbi, lënë tre plumba poshtë si provë. Për 4 minuta ka ardhur policia. Do thonë herën e parë. Se kësa rrate, e njëta ditë, po 2 orë më vonë orën 4:40, dy persona që kemi parë në mand të kamrave, kanë ardhur drejt hotelit, njëri nga para dhe tjetri nga anash. Roja i shkon dhe bërtet, a i thot, futur brenda dhe i shtjero e zbi kokë. Që kanë gjelu një prej dhe mbi kokë në erojës. Thoja më shtetë bas kolonës dhe nuk bëmë shamat. Një person i shtjej makinave, 6 makina dhe thonë, dhe ndërron karikatorën dyre. Mbi 56 fishek, njërës timës 24 fishek. Tjetëri gjuante në drejtim të drejtarës të djalit. Që ka marrë, dhe 56 prej dhe nuk e të ka marrë këtë drejtarë. Në atë kohë dëgjuan zhurmë, djali po vinte me zvarritje, pa bina shtim ta. Lajmëruan policinë, policia reagojnë shumë me vonesë. 20 minuta që erdhi deri këtu. Si kur t'ishte në Korçë, që t'ishte në Korçë. E në parë reagojnë shumë shpejt. Dhe në orë një ka patur patrullë policie këtu.